Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi këtë pasdite në emisionin e zakonshëm të pasdites në Radio Televizionin e Kosovës është ky Imazhi. Në pjesën e parë me ju do të jem unë kolegu Bashkim Vishaj, kurse në pjesën e dytë është kolegi Aida Gashi. Do të flasim sot në pjesën e parë me zëvendës kryeministrin e Kosovës, zotin Enver Hoxhaj, ish kryediplomatin kosovar për zhvillimet e fundit që kanë të bëjnë me demarkacionin. Siç e dim sot, ekzekutivi i vendit ka mbajtur dy mbledhje, e para paradite dhe e dyta para një ore ku është bërë plotësim ndryshimi i ligjit për demarkacionin me malin e zi. A do të kaloj pas nesër kjo histori e gjatë e cila po na marr peng në aspektin e liberalizimit të vizave. Zoti Hoxha, mirë se erdhe. Mirësëgjeta. Keni pasur sot një ditë goxha me angazhime të mëdha, dy mbledhje të qeverisë jo fort e zakonshme për qeverinë të takuar të paradite dhe pasdite. Qëllimi kryesor i të dy mbledhjeve ka qenë i përbashkët. Në mbledhjen e mëngjesit kem tërheq marrëveshjen e cila është dërguar në Kuvend të Kosovës para disa kosh sa i takon shënimit e vizës kufitare me malin e zi. Dhe sipas procedurave në fuqi, kjo marrëveshje do duhet të plotësohej me elementet e reja pas nënshkrimit të deklaratës në mes të presidentit Vujanović dhe Thaçi. Dhe në mëngjes ideja kryesore ka qenë që ta kemi një mbledhje të qeverisë, ta tërheqmi këtë marrëveshje, se sikur se dojnë procedurat, dhe që të ketë një komunikim po ashtu legal zyrtar në mes të presidencës dhe zyrës së kryeministrit, me që demokracia është edhe procedurë, nëse dëmtojnë procedurat do të ishte problem të ratifikohet në kuvend, dhe në takimin e pasditës, në mbledhjen e pasditës, e kem proceduar në qeveritë e Kosovës, në Kuvend të Kosovës, si qeveri i Kosovës, me disa plotësime marrëveshjen e vitit 2015, sidomos duke ju referuar edhe deklaratës së përbashkët të dy presidentëve. Po do të thotë kanë qenë dy mbledhje ku qëllimi bazik ka qenë se si ta adresojmë çështjen e shënimit të vizës kufitare me malin e zi, natyrë që ka pas edhe tema tjera të cilat janë diskutuar sot. Po kjo është çështja më kryesore e viteve të fundit, të themi kështu. A keni konsenzus për të kaluar këtë çështje pas nesër për mbledhjen e kuvendit që është paralajmëruar? Unë mendoj se ka konsenzus edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin legal, me që dallimet tona si subjekte politike në këto 3 vitet e fundit ka qenë marrëveshja e vitit 2015, por edhe kërkesat e një pjesë të partive politike, të cilat disa janë sot në qeveri, e AK-s, e zotit Haradinaj, e zotit Limaj, por edhe vetëvendosjes që pika që të rishikohet marrëveshja e 2015-s dhe të përfshihet Çakurri dhe Kulla e Zhlebit. Dhe deklarata e cila është nënshkruar në mes të dy presidentëve, në fakt e adreson këtë dilemë. Edhe gjatë takimit që kem pas me Paler Malazeze, edhe presidenti Vujanović, edhe të tjerët kanë qenë gatshëm që të rishikohet, të rikorrektohet, të përmisohet kjo vi kufitare. Dhe si e tillë si qeveri i Kosovës, ne dërgojmë një projekt ligj në Kuvend të Kosovës, i cili realisht e adreson çështjen e përmisimit të vijës kufitare, por natyrisht që kjo është punë e të dy e trupit përbashkët, i cili do duhet të krijohet sipas kësaj marrëveshje. Nuk është punë e politikës, është punë e ekspertëve. E qartë, por çfarë do të votohet të njëjtën, zoti Hoxha, në Kuvendin e Kosovës? Sepse janë 3 dokumente. Janë 3 në një tash? Është raporti Bulliçi, është marrëveshja ose deklarata mes presidentëve Thaçi e Vujanović dhe ligji për ratifikimin e demarkacionit. Çfarë votohet në të njëjtën seancë është temë e cila i takon Kuvendit. Nuk na takon neve si qeveri të thojmë Kuvendit se çfarë do duhet të vendosë në rend të ditës. Çfarë ne kemi bërë sot në mbledhjet e qeverisë është që kemi dërguar marrëveshjen me ndryshim duke përfshirë deklaratën, e cila është një gjendje e re politike, legale, faktike, e cila duhet merret në konsiderat. Se si do duket agjenda e Kuvendit të Kosovës. Po flas në aspektin teknik, po flas në aspektin përmbajtësor të dokumentit që ju e keni proceduar sot. Dokumentet që ne kemi proceduar sot e përfshin edhe deklaratën edhe marrëveshjen e vitit 2015.
dhe cili është obligimi juridik, sepse këtu është debati më thash, a ka karakter juridik marrëveshja mes presidentëve në këtë ligj për demarkacionin? Është instrument i komunikimit diplomatik. Është instrument i cili i reflekton pozicionet e shtetëve. Presidenti Vujanović dhe presidenti Thaçi janë udhëheqës të politikës të jashtme të dy vendeve. Kjo temë është temë ndërshtetërore, teknika qenë edhe temë ndërpartijake, ndërshoqërore, dhe natyrisht që ne kemi pasur në konsiderat elementet diplomatike kur e kem nënshuar një deklaratë të tillë. Edhe në historitë të Kosovës ka pas shkëmbim letrash mes presidentëve të Kosovës, Bashkimit Evropian për tema të ndryshme, kështu që është një instrument normal diplomatik i cili u takon presidentëve dhe nëse ju shihni pjesën legale, politike, kushtetuese, komplet dokumenti i referohet në një procedurë të rregullt demokratike. Por, nuk e kemi situatën e njëjtë në Kosovë dhe në Malzi, me që në Malzi është ratifikuar marrëveshja ose ligji i vitit 2015, marrëveshja 2015. Këtu tash kemi një materie më shumë se sa ajo. Mendoj që ne mund blejmë kohë. Edhe pyetjet e juaja dhe përgjigjet e mia mund blejmë kohë. Qytetarët e Kosovës kanë humbur kohë 3 vite. Tash do të lëvizin pa viza në Evropë. Jem populli i vetëm i cili nuk lëviz pa viza në Evropë. Unë e di kur e ke marrë në vitin 2012 udhërrefysin për liberalizim të vizave. Në atë kohë ka qenë i lajm i madh për Kosovën, se një kohë gjatë s'kem pas të drejtë as të plotësojmë kriteret me udhëtu pa viza drejt Evropës. Dhe unë e di që në kohën e njëjtë, do të thotë vitin 2012, edhe Ukraina, edhe Gjorgjia, edhe Moldavia e kanë marrë po ashtu udhërrefys për liberalizim të vizave. Por nëse kem parasysh që Ukraina, Gjorgjia, Moldavia që 2 vite ose 1 vit udhtojnë pa viza drejt Evropës, dhe ne në qendrët e Ballkanit dhe në mes të Evropës, edhe me tutje udhtojnë pa viza, me mërmenet që i tërë debati është i shterën. Kjo temë e cila ka dominuar jetën tonë politike, është mirë që ka dominuar jetën tonë politike, është mirë që kemi pas dallime të ndryshme mes partive politike, kërkesat të cilat i ka pas në specifike kryeministri Haradinaj dhe vendosmëria e tij që të përmendet Kulla, Ezhlebi dhe Çakori si referenca gjeografike janë në këtë dokument të nënshkruar mes të dy presidentëve. Ka vullnet mes Malit Zi që të merrmi vesh më shumë se sa ka vullnet politik nganjëherë në vetë shtetin tonë të ri. Ma mërmenet që këtu opinioni publik, mediat, edhe ju keni problem me viza, dhe çdo qytetar ka problem me viza, do duhej që ta mbyllin këtë temë. A do të mbyllet të enjtën këtë temë, zoti Vuçaj? Jo, për te kësaj, ne sapo e patëm 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Jo vetëm që qytetarët e Kosovës do të udhtonin pa viza, po kufiri Kosovë-Malzi do të qëndrojnë në kufi ndërkombëtar. Ne në këto 10 vite s'kem arritur që Kosovën ta bëjmë shtet antar të OKB-s. Kosova nuk ka kufi të njohur ndërkombëtarisht. Dhe miratimi i kësaj marrëveshjes do të bënte që kufiri Kosovë-Malzi të qëndrojë ndërkombëtar. Ministria e Jashtme e Qeveria e Kosovës do ta deponon në sekretariatin e OKB-s marrëveshjen që kemi nënshkruar për në mes të dy vendeve, e ratifikuar në Kuvend të Kosovës. Dhe kjo ka qenë edhe ideja bazike e Bashkimit Evropian kur e kanë qitë si kusht. Nuk ka qenë ideja që ta penalizojnë Kosovën, ta përndjekin Kosovën, po ideja ka qenë se si ta ndihmojnë Kosovën që ta përmbyll shëndërtimin. Për te kësaj, ajo se çfarë ka ndodhur këto 2 javë të fundit derisa është nënshkruar kjo deklaratë, fol edhe për kapacitetin shtetëror të shtetit të Kosovës. Në negocimin e këtij drafti nuk kanë qenë të kyçur fare ndërkombëtar të tjerë, por kanë qenë kyçur vetë institucionet shtetërore të Kosovës, që tregon se ne jemi shtet, kemi kapacitet me udhëheq vetë në elementet caktuar të politikës të jashtme apo me përmbush temat të caktuara. Prandaj për te asaj që secili prej nesh mund të ngrit tema dhe dilema, unë jam për atë që ta ftoj secilin të jetë bashkuar rreth kësaj temës, ta votojmë në Kuvend të Kosovës, mos jetë diçka e cila na ndan dhe të mos jetë diçka e cila do duhej të jetë në mes të jetës tonë
politike, me që vendet duhet lëviz përpara. Zoti Hoxha, është unike PDK-ja në këtë rast, sepse ka pasur edhe në të kaluarën deputet të PDK-s që nuk kanë qenë fort të bindur për ta votuar demarkacionin. Qëndrimi i PDK-s ka qenë çdo herë i qartë dhe i plot, por unë vetë jam zgjedhur deputet në Kuvendin e Kosovës. Në 5 mandate nuk jam në gjendje që të flas në emër të deputetëve, se unë përfaqësoj qeverinë këtë rast. Ma përmenet që kryetari i Kuvendit, shefi i grupit parlamentar, po dhe deputetët veç e veç do ta japin qëndrimin e tyre, por qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës është i qartë. Ne e votojmë, sikur se e shohmi marrëveshjen e cila është nënshkruar në mes të dy, apo aneks marrëveshjen e cila është nënshkruar në mes të dy presidentëve, si një konsenzus të ri politik në mes të partive të ndryshme politike, të cilat kem pas dallime. Jam i mendimit që është koha e fundit që të lëvizmi përpara dhe që kur vim në Imazhi si musafir, herën tjetër ta kemi një temë tjetër. Mos flasmi për atë apo votohet apo nuk po votohet demarkacioni, se është koha e fundit që vendi të lëviz. Shpresojmë shumë që kjo çështje të njëjtën të marrë epilogun përfundimtar. Po më intereson ta di me partnerin e koalicionit me listën serbe, si është situata, sepse ka raportime se ata ende nuk janë të bindur plotësisht për ta votuar demarkacionin. Ka pas komunikim me listën serbe, ka pas komunikim edhe kryetari i Kuvendit zoti Veseli, edhe kryeministri Haradinaj, se cili do të jetë qëndrimi i tyre do ta shohim të njëjtën në seancë, po lista serbe është një subjekt politik i cili në situata të caktuara ka marrë vendime të rëndësishme për vendin. Ma përmenet që do ta shprehim një qëndrim të tillë edhe në ditën kur mahet seanca, por nuk do të flas në emër të tyre, se do të thotë ata janë subjekt politik dhe çdo deklaratë ime mund të shndrohet në një temë e cila mund të shërben dikujt në Beograd që të jep drejtim në këtë apo në atë drejtim. Ajo për të cilën na kemi nevojë është një temë e tillë, ma mos të ekzistojë në jetën tonë politike. Ka kurzime, zoti Hoxha, sepse po përfitet që ata kërkojnë që sa më shpejt kalojë asociacioni në këmbim të votës për demarkacionin. Nuk ka ndonjë përpjekje me ndërlidh dy temat. Çfarë ka një përpjekje prej anës tonë si qeveri i Kosovës është që 4-5 temat të cilat janë të rëndësishme do duhet të përmbyllen gjatë vitit 2018. Shënimi i vizës kufitare, ratifikimi i demarkacionit dhe lëvizja e lirë pa viza është prioritet. Shndrimi i FSK-s në ushtritë të Kosovës është prioritet, pret nga viti 2013. Vazhdimi i dialogut për ne si qeveri është prioritet dhe në kuadër të vazhdimit të dialogut, zbatimit gjitha marrëveshjeve të vjetra është po ashtu një prioritet i dorës së parë, me që ka të bëjë me rrujtjen e kredibilitetit të vetë dialogut. Në këtë drejtim hyn edhe draftimi i statutit të asociacionit, do të ketë takim në mes të ekipeve teknike të Kosovës dhe të Serbisë në fund të shkurtit. Sigur se ne kemi nevojë për një qartësi se ka do të lëviz dialogu si i tillë. Në këtë drejtim nuk ka ndonjë përpjekje për ta ndërlidh asociacionin me votën e tyre, me votën e deputetëve serb në Kuvend të Kosovës, por besoj që edhe deputetët shqiptarë do duhet ta votojnë të gjitha subjekteve politike. Nuk shoh arsye të partitë të ndryshme të cilat e kanë kundërshtuar këtë marrëveshje që mos ta votojnë, me që kërkesat e tyre ka qenë që vija kufitare është në Çakor dhe është në Zhlep, tash ka një trup të përbashkët i cili do duhej ta sheh se çfarë do duhet të zbatohej nga kjo aneks marrëveshje. Dhe ne kur jemi në politik, ne besojmë ekspertëve të cilët dalin në terren dhe shohin gjendjen në terren. E qartë. Por kur po flisim për deputetët shqiptarë, unë dje këtu ku jeni ulur e kam pasur zonën Kusari Lila, deputetin e Kuvendit të Kosovës, kryetare alternatives, dhe ajo bëri të ditur se janë për ta dhënë votën për demarkacionin, po kërkojnë që në këto bisedime të caktuat data për zgjedhje parlamentare, sepse ata thonë që ju si qeveri nuk jeni duke bërë punën siç duhet. A mund të ketë diçka të tillë? Absolut jo. Do thotë askush nuk mendon për zgjedhjen e Kosovë, në 2018 nuk do të ketë zgjedhjen e Kosovë. Mandati i qeverisë do të jetë i plotë. Natyrisht i takon opozitës vazhdimisht që ngrit dilema se kur ka zgjedhje të përkohshme, parakohshme, ne mendojmë që të njëjtën do duhej ta votojmë demarkacionin. Deputetët mund të thojnë pikpamjet e tyre për një proces të tillë,
Nuk është në detyrë të qeverisë t'ju tregoj se çfarë do duhet thojnë dhe mos thojnë për një gjë të tillë, por zgjedhje të parakohshme parlamentare nuk ka, ndërsa çfarë gjuhë politike përdorin partitë në opozitë me qëllim që të reflektojnë pikpamjet e tyre për punën apo mos punën e qeverisë është çështje e tyre, por vitin e kaluar kem humbur shumë kohë me dy palë zgjedhje, edhe parlamentare të parakohshme, edhe lokale. A merr mend që vendi ka nevojë për punë konkrete të matshme. Leni të them që rajoni është me një dinamikë tjetër. Ne mund ta shpenzojmë kohën në Prishtinë me dallimet tona për tema të mëdha nacionale, po shine Shkupi është i gatshëm të marrë vesh me Athinën për çështjet e emrit, që është temë shumë e ndihshme, ka të bëjë me identitetin e maqedonëve. Edhe Shqipëria me Greqinë po ashtu. Me qëllim që lëvizim përpara. Shqipëria me Greqinë. Malizi po lëviz shpejt drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Serbia dhe Vučići, përtej asaj që ne nuk jemi naiv në Prishtinë që ta mbi interpretojmë, çdo ditë bën deklarata që është i gatshëm ta bëni marrëveshje me Kosovën, del me propozime, modele, dialog të brendshëm. Gjitha vendet e rajonit në janar, në shkurt të 2018-s e kanë një shpejtësi, e cila shpejtësi bën që të dallojnë prej Kosovës se si po lëvizin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Prandaj edhe është absurde që ne në 2018-ën në shkurt dhe matutje flasmi për ato do duhet ta ratifikojmë, mos ta ratifikojmë kuvendin në marrëveshjen për shërimin e vijës kufitare, apo si ta lexojmë këtë temë të tillë. Unë mendoj që kem humbur mjaft kohë, është koha e fundit që ta votojmë. Është mirë që ka pas dallime politike, është mirë që kem arrit këtë deklaratë e cila i hek gjitha dilemat, edhe mbi gjitha është mirë që në qeveri janë kolegë të cilët kaluan kanë pas pikpamje të ndryshme, të cilët kanë arrit, duke qenë në qeveri që të shtyjnë disa prej temave të ndryshme, dhe tash i takon atij trupit përbashkët i cili përmendet në deklaratë, që ata të shohin se ku mund të korrektohet vija kufitare, se çfarë duhet. Kur parashihet se keni qenë involvuar në këtë marrëveshje, e kuptoj për arsye të ndryshme, nuk doni që sot të thoni shumë gjëra dhe pse unë mësova se kush ka qenë përkthyesi i deklaratës, do ta kem shumë shpejt në studio që të flasim për këtë çështje. Kur do të duhet formohen këto trupa ekspertësh pas ratifikimit të marrëveshjes? Keni bërë afatizime apo keni lënë që të gjetë diskutime në kanale diplomatike pastaj? Ajo takon komisioneve dhe institucioneve shtetërore të Kosovës. Ne kemi komisionin për shënimin e vijës kufitare dhe natyrisht që përfaqësues të Kosovës në këtë trup të përbashkët duhet të jetë komisioni shtetëror për shënimin e vijës kufitare. Nuk kemi nevojë që të çojmë ekspertë tjerë, ata të cilët janë emëruar në vitin 2017 dhe mbahet prej palës malazeze, e cila duhet ta sheh se çfarë do duhet se kush do duhet të dërgohet prej anës tyne. Kur do të nisë si proces? Nuk ka ndonjë afat kohor, mund të nisë sa më herët, mund të nisë javën e ardhshme, po është temë e cila ju takon të dy komisioneve të cilat janë komisione për mirëmbajtje të kufirit, komisione të cilat në të rregullt e ushtrojnë baza ditore në punë të tillë. Dhe këto korrigjimet kur do të bëhen, janë çështje teknike, por janë besoj në interes për të ditur opinioni publik. Këto korrigjimet, kur të gjenden fakte, nëse të gjenden fakte konkrete për devijimet e mundshme, këto korrigjimet do të bëhen pastaj në dialog mes këtyre ekspertëve dhe me pajtim të qeverive, nuk do të ketë më nevojë që të shkojnë këto çështje nëpër kuvende? Kërkesë e kryeministit Haradinaj dhe qeverisë Kosovës ka qenë që të përfshihet nocioni gjeografik që vija kufitare do duhet të korrektohet, të rishikohej deri në Çakor dhe deri në Kull të Zhlebit. Dhe këto janë temat e ekspertëve. Unë nuk mund të jap ekspertëve në ide, sugjerime se çfarë duhet bëjnë. Jo, ideja këtu zoti Hoxha, nëse konstatohet që ka devijime dhe komisionet pajtohen, pastaj ato si do të implementohen, si do të korrektohet ajo vijë kufitare? Ka marrëveshje, ka elemente të drejtës ndërkombëtare të cilat i rregullojnë këto tema, por ka edhe përvoja ku mbas të vullnetit politik të dy vende mund gjenden zgjidhje të caktuara, se ku cilën pjesë mund të lëviz vija kufitare, si mund duket vija kufitare, janë tema të cilat ne mund përshkruajmë sot situata të cilat nuk ekzistojnë. Jo, ideja është nëse do të duhet sërish të kthehet si çështje në kuvendet respektive. Korrektimi i mundshëm.
Për të votuar prap? Jo, se marrëveshja kur të ratifikohet, mbyllet procesi legal. Kur të shënohet vija kufitare, se ku vendoset mandej kufini, nuk ka nevojë për një marrëveshje të dytë. Se do thotë marrëveshja vetëm e jep bazën legale për shënimin e vijës kufitare. Trupi përbashkë do duhet ta rishikon këtë temë në bazë kritereve dhe topografike, edhe të zonave kadastrale dhe kritereve të cilat ata do duhet i marrin në konsiderat. Prandaj ne nuk është mirë që të krijojmë paraprakisht dilema se si mund duket në ky proces. Dilemën e vetme cilën duhet ta krijojë Kosova është që duhet ta ndrojë temën. Nuk është mirë të flasim pa fundësi. Ku do ta ndrojmë temën që të mos flasim? Nuk është mirë të flasim pa fundësi për këtë temë, nuk është mirë që blejmë kohë për këtë temë. Se unë jam interesuar ta ndroj temën, zoti ministër, vetëm ta dim nëse të ajtën ratifikohet Demarkacioni dhe po shpresojmë që të ratifikohet. Të ajtën qeveria e Kosovës ka kërku seancë të jashtëzakonshme, e tha zoti kryeministër sot në mbledhje. Ne do shkojmë si qeveri në seancë të kuvendit. Se mund të jetë pika parë rreth ditës. A do të kemi debat pastaj se kur do të thojmë pa viza? Kjo është, mendoj, tema më e rëndësishme të cilën ne do duhet ta kemi në konsiderat. Nëse ne të ejtën marrë me një vendim pozitiv dhe ratifikohet marrëveshja, kemi mjaft kohë që ta respektojmë samitin evropian i cili mohet me sa diun me 22-23 mars, po para samitit Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian do t'i bëjnë disa koordinime për vendimet të cilat ne kemi marrë në Kosovë dhe mund të hymë me 22-23 mars në agjendën të samitit evropian, ku mblidhen liderët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian dhe po ashtu krerët e Komisionit Evropian dhe përfaqësues të tjerë. Dhe ata mund të marrin vendim, i cili është vendim edhe politik, edhe legal, që t'i ofron Kosovës një plan të ri kohor se kur mund të udhtojnë pa viza drejt Evropës. Unë mendoj që nëse ne i kryjmë punë gjatë këtyre ditëve, gjatë kësaj javës, në Bruxelles ka mjaft kohë që të ndodhë, që të përgatiten gjitha vendimet, dhe gjatë vitit 2018 ministrat e brendshëm, po ministrat e tjerë, ministrat randit që janë në vende ndryshme apo drejtësisë dhe të jashtme mund të përgatisin bazën ligjore qytetarët e Kosovës gjatë vitit 2018 të lëvizjen pa viza drejt Evropës. Përtej samitit evropian që mahet me 22-23, me sa diun me 27 apo me 28 presidenti i Komisionit Evropian, zbashku me zonin Mogherini, që është një lloj ministër i jashtëm e BE-s, zbashku me Johannes Hahn, që është komisioner për zgjerim, do ta vizitojnë Prishtinën, do ta vizitojnë edhe Tiranën, edhe Shkupin, edhe Beogradin, edhe Podgoricën, edhe Sarajevën. Dhe nëse ne marrë me vendim gjatë kësaj javës, kur javën e ardhshme do të kemë musafir të profilit të tillë, ma mërmenet që mund të kemë një agjendë të matshme kohore se kur mund të udhtojnë qytetarët e Kosovës. Kur janë objektive? Unë mendoj që në 2018 do të ndodhë, por pritit e mia varen për punës që i kryjmë brenda, po për te i kësaj, edhe kur të ratifikohet marrëveshja, duhet punë në Bruxelles. Përgjigjet i keni për një diplomati të vjetër, janë 3 muaj, 6 muaj apo fundi vitit, zoti Hoxhaj? Kjo është agjenda e cila është e BE-s. Nëse ju mendoni që unë nga studia juaj caktoj agjendën e Bashkimit Evropian. Po unë po tham, do thotë, nëse ne marrë sepse zoti Hoxhaj, pasardhësi juaj në Ministrinë e Punëve të Jashtme, zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm, zoti Pacolli ka thënë që në verë do të lëvizin pa viza. Unë që mund t'ju them është kur janë kalendarët e kolegëve në Bruxelles të cilët kanë fuqi me marrë vendime. Dhe takimet e tyre janë, një është në mars, një është në qershor dhe tjetri është në vjesht. Nëse ne duam që të udhtojmë pa viza drejt Evropës, nëse Kuvendi i Kosovës merr vendim gjatë ditëve të ardhshëm, ka mjaft kohë që vendimi që merr Kuvendi i Kosovës fillimisht të kalojnë nëpërmes një komisioni që merret pikërisht me temën e liberalizimit vizave, që drejton Tanja Fajon, të cilën takovën para 2 javësh në Strasburg, që thirret komiteti Libe. Para 2 vitësh ka qenë betejë që të binë deputet e këtij komiteti, këtij komisioni parlamentar,
që të votojnë pro rekomandimeve për Kosovën. Mandej ky komitet duhet të përcjell në organe tjera të Parlamentit Evropian. Parlamenti Evropian duhet të përcjell në Komision Evropian. Komisioni Evropian, Parlamenti Evropian dhe Këshilli Evropian janë 3 institucionet cilat i formsojnë vendimet për një temë cila ka të bëjë me liberalizim vizash, po edhe për tema tjera. Prandaj unë nuk mund të them që do ndodh për 2 muaj, për 3 muaj, po çfarë mund të them është kjo. Nëse ne jemi gjendje që ta respektojmë një plan kohor para se më ardhë zoti Juncker në Prishtinë, që ati t'ja japëm një lloj trofeu në dorë, t'i thojmë që ne kemi kryer punën tonë, ku jeni ju? Dhe që të hymë në agjend me 22-23 mars, jam më i sigurt që në vitin 2018 mund të udhtojmë pa viza në Evropë, apo mund të përgatitem vendimet që të udhtojmë pa viza drejt zonës Schengen. Vendet e ndryshme kanë pas përvoja të ndryshme. Në 2009 Shqipëria, Maqedonia, Serbia, Malizi, një vit mbrapa duket Bosnia, parafësisht në fillim të vitit kanë mërri që të përmbyllin procedurat, ndërsa vendimi është marrë për Krishtlindje. Për Krishtlindje është udhëtuar pa viza drejt Evropës. Në mund kujtohet kryeministri Berisha edhe ministri Basha, i cili ka qenë ministri i Mbrëmshëm, të cilët i përcjellnin qytetarët e Shqipërisë në aeroport të Rinasit për të udhëtuar pa viza drejt Evropës. Mendoj që kjo është temë e cila për qytetarët e Kosovës do të ishte arritja më e madhe. Përtej kësaj do të ishte një lloj antarësimi individual i joni në Evropë. Edhe kur të antarësohemi në Evropë, ne do të kemi përfitime gjeopolitike, se jemi shtet i ri i vogël, do të kemi edhe përfitime ekonomike, por ekonomia e Kosovës është e re, është e vogël, nuk do të kemi atë përfitime të mëdha prej antarësimit tonë në Bashkimin Evropian. Nuk ka përfitim më të madh për qytetarët, për shoqërinë Kosovë, se sa lëvizja lirë pa vizën në Evropë. Unë sa kam qenë ministër i jashtëm, kam pa zona të ndryshme të lëvizjes pa viza, ki në Azi Lindore, ki në Afrikë, ki në Amerikë Latine, dhe është absurde që të mesmi pa viza edhe në vitin 2018. Fundi vitit s'ka ka të na ik pa liberalizim vizash, por Bashkimi Evropian vazhdimisht këto vite na ka thënë që ju vetë keni fajin pse s'keni liberalizim vizash, sepse nuk u ratifikua demarkacioni. A prisni Hoxhaj që të ketë korekcim nga Bashkimi Evropian në qoftë se Kuvendi i Kosovës ratifikon demarkacionin? Unë mendoj që ata nuk kanë ndonjë arsye se ju kemi dhënë arsye këto vite të fundit që t'japin përgjigje kështu birokratike. Jam më i sigurt që nëse ne plotësojmë këtë kusht të fundit, do të jenë po ashtu përkras, dhe nëse kam parasysh konferencën për shtyp të zonës Mogherini me 6 shkurt të këtij vitit, në këtë muaj, e cila kur prezantua strategjia për zgjerim, thatë që nëse Kosova e ratifikon marrëveshjen për shënimin e vizës kufitare, qytetarët e Kosovës do të udhtojnë pa viza drejt Evropës, dhe ky është kushti i fundit. Kështu e thaja publikisht para kolegëve të juaj në Bruksel, diçka që neve në shtanë tërkohën. Sigur se vitin e kaluar, kur ishte ministri i jashtëm gjerman zoti Gabriel, e tha po ashtu para media në Prishtinë, që ky është kushti i vetëm dhe i fundit. Por natyrisht edhe kur të miratohet, kur të ratifikohet kjo marrëveshje, prej shtetit Kosovës pritet punë në Bruksel. Ne do të shkojmë në Bruksel, ne do të bisedojmë me shtetet anëtare, do të bisedojmë me ministrat jashtëm, do të bisedojmë me ministrat të mbrëmshëm, do të bisedojmë me deputet Parlamentit Evropian, dhe mandej prej marrjes së vendimit, po ashtu ka disa procedura teknike, se si ne të jemi pjesë e sistemit të vendeve Schengen dhe të udhtojmë pa viza drejt Evropës. Si do të jetë çështja me peshën e BE-s që s'na ka njohur, edhe kur të kemi mundësinë të udhtojmë në BE pa viza? Kjo nuk ka të qenë ndonjë shqetësim i tyre në raport me shqetësimet cilat ata i kanë pas, për shembull, edhe kur e kemi nënshkruar me SAN, ka pas hezitim prej disa vendeve jo njohëse, apo shqetësimet e cilat i kanë aktualisht kur ne flasmi në Prishtinë, çka duhet ta bëjmë që të aplikojmë për statusin e kandidatit. Nëse ne aplikojmë për statusin e kandidatit, parlamentet nacionale të shteteve të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, do duhet ta miratojnë kërkesën tonë, do t'i thojnë po kërkesës tonë, apo jo kërkesës tonë. Nëse i thojnë po kërkesës tonë, me atë i bën që ne jemi shtet dhe nuk do të kenë dilemat cilat i kanë
rreth njohjes mos njohjes Kosovës. Ndërsa vizat nuk kanë qenë ndonjë shqetësim i vendeve mosnjose, por na pret punë. A do të mund të thonë në këto vende që s'na kanë njohur? Natyrisht po. Nuk do të jetë pengesë kjo. Është e njëjtë sikur se nuk ka pas pengesë që do të thonë me vizë Schengen në vendet të caktuara, edhe pse ka qenë vendosur në kohë minus Greqia, Spanja dhe të tjerë. Nuk besoj që është problem. Zoti Hoxha, kam edhe një pyetje për fund, dua ta përfundoj emisionin me atë që nisa. Kur kishin nisur bisedimet me Malin e Zi për këtë deklaratë që u arrit javën e kaluar? Ka pas komunikim të rregullt me Malin e Zi gjatë tyne javëve ditëve të fundit, ka pasur në vitin e kaluar, por takimi ka ndodhur 2 ditë para se të bëhet publik marrëveshje prej presidentit Thaçi, ndërsa shkëmbimi i teksteve ka ndodhur edhe më herët, po kjo nuk është temë fort relevante, mund të jetë relevante për librat dhe memoarët që mund të shkruajnë njerëz në të ardhmen. Po, sepse tash ka edhe një debat tjetër. A ishte me të vërtet mjegull arsyeja pse nuk ateroi herën e parë në Prishtinë? Jo, absolut jo. Unë kam qëndruar në aeroportin e Prishtinës me kërkesë të kryeministit Haradinaj që ta pres kryeministrin Marković, kur ai do të duhet të vinte në Kosovë javën e parë të shkurtit, dhe ata të cilët atë ditë kanë lëvizur drejt fushë Kosovës dhe aeroportit të Prishtinës e kanë ditë që ka pas shumë mjegull, nuk ka pas ndonjë arsye absolut që të shtyhet vizita, vërtet ka pas shumë mjegull, dhe raportet tona me Malin e Zi janë raportet të shkëlqyeshme. Nuk ka qenë ndonjë, po ndodhte sot pothuajse është e pamundur në media mos dilte ndonjë element që s'ka pas vullnet politik që të vjen në vizitën e parë. Fakti që do të thotë kryeministri Marković erdhi qëndroi në Kosovë, kaloi një natë në Kosovë, bujti në Kosovë, çka është edhe kjo mesazh politik, takoi gjithë liderët dhe ka vullnet politik që në rrafshin bilateral të gjitha temat me Malin e Zi, flet për raportet tona të shkëlqyeshme, dhe fakti që nuk ka pas të involvuar ndërkombëtar, kur ne kemi hartuar këtë tekst, po ka qenë tekst i hartuar prej Kosovës në bashkëpuninë bilateral me Malin e Zi, fol për një kapacitet të ri që ka shteti i ri i Kosovës që me rajonin, me fshinjet të zgjidhë gjitha problemet pa kërkuar ndihmë prej dikujt tjetër. Prandaj edhe nuk dua ta ndërlidhi mosardhjen e tij me ndonjë hezitim. Po kjo çka është si shembull i mirë është që ndoshta do duhej të shohim se si në të ardhmen tema të tilla se si Demarkacioni të zgjidhet me Serbinë. Adresimi i vijës kufitare me Serbinë do të jetë më sfidë se sa ne mendojmë. Fillimisht është një vijë kufitare më e gjatë se sa kjo me Malin e Zi, që është mbi 7 kilometra. Në dy ka disa vende të cilat janë më problematike, po kjo është temë ekspertëve. Unë vetëm pi reflektoj në raportet që i kam lexuar deri më tash. Dhe në tre, kemë bëjmë me një fshi i cili nuk e nje Kosovën, dhe i cili edhe pasi ta nje Kosovën, edhe pasi Kosova të andrasohet në KB, Serbia do të ndjek një politikë se si ta bëj shtetësinë tonë sa ma të brisht. Prandaj betejë e radhës do të jetë se si në televizmi që ta shënojmë vijën kufitare me Serbinë, e cila mund të jetë temë gjatë 2-3 viteve të ardhshme, që është kusht edhe prej Bashkimit Evropian, për një temë për cilën po fol edhe ministri i jashtëm Daçi, që vetëm në një kontekst tjetër. Por ajo çfarë dua ta di unë dhe ta dinë opinioni publik, zoti Marković ka në Kosovë me marrëveshje të kryera, po. Marrëveshja ishte e kryer kur erdhi kryeministri Mali Zi në Kosovë. Jo. Nuk ishte e kryer. Marrëveshja është kryer kur presidenti Thaçi do të qenë në Podgoricë. Jo, s'po flas për nënshkrim, po si marrëveshje, dakordsi për marrëveshje kishte. Jo, do të thotë pa hyrë detajet, do të thotë ka pas shkëmbim të teksteve, kryeministri Haradinaj dhe Marković kanë qenë të informuar, po marrëveshja ka qenë në nivel të presidentëve. Dhe ekipet
e tyre realisht i kanë negocuar tekstet e marrëveshjes. Zot Gjorgje, unë falenderoj shumë që ishe mysafir në emisionin Imazhi. Dhe qofshi. Dhe shpresojmë që herën tjetër kur të kemi mysafir të flasim për temat e tjera dhe jo për demarkacionin. Shpresojmë. Faleminderit edhe një herë shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit për sot. Do të ketë marketing pas marketingut, me ju është kolegja Aida Gashi, do të flasim për gjendjen e bibliotekave në Kosovë, sepse libra kemi mjaft, por për ata që dëshirojnë mësojnë dhe për student, bibliotekat në qytete ndryshme të Kosovës janë në gjendje të jetë të mirë. Qëndrojmë ne.